Van Dalsum tok sy. Edhe vita aty dikon. Se ku ja që ke qikë, thanë, i nisha unë e pak ata njipa, se qikë smitë, sa din, tha qika e filionit. Edhe që aty hina unë, të fullë me qikë, fullë e me qikë, fullë e herë me mutrat vita. Ashtë qështë të qështë, po kam qëfë, ka emni në Valmire. Tha, valoj, nese, qëfët atë rasim fletë me ta. E ma afru unë, shkullë të ma afru dhe fulla me ta. Fshati Vrejth, ani pse konsiderohet nga muret e punuara nga guri dhe nga bukurin nga të që hedhë sytë, po boshati se gjdo dit e më shumë nga të rejnët. Dasmat në këtë fshat tashmë janë rraduar. Por vite më parë nusën në këtë fshat erdi Hatice Bizaj, tash 72 vjeqare. Si as një herë më parë, ajo rëfin për jetën e saj plot sfida, duke më slën pa kujtuar edhe me rakun më të madhë të saj, shkollimin. Kom jetu me babën shtu bujk, ka punu tukën, nëna, si atëherë. Sot mini kohën? 4. Qika djem? 2 qike, 2 djem. Ma e lëtë djekon me nonën a me babën? Valla, me dytë vesh me babën pak më shumë. Se? Zdi vetë që është më ka dashtë shumë, edhe nona bëllë më ka dashtë, po që është me babën dhe që shimë ka me ljetë. Edhe me motra mirë, një motrë kom pasë, dy vlazën. Njoni më ka pa dek i ri. Sa vjeç? 25 vjeç. Pse? Kesë mund të qka edhe, atë gjellë të që. Imi marë me tukë, me speca, me kompira, me lëshim, qështu, me gjanë, atje të baba, jënë shkollë si më kanë heqë. Atë ka mejtë marak? Bëllë. Ka mejtë marak, bëllë shkolla, sa dhe kam marak se si më shkollë. Atje pas në i shkollë që atëm ka tënë që ka shkua, jo, atë s'ke më shkollë? Po, kem pas. Po mu baba, se që është atë atërës, së më kujtuat e vogël, ma që unë atërë që ishin se tash letërthirë, thonë, atërë të ishin pëzifin. Po pëzifin ma që unë, po e kem pas një shëk të rëbuhovcit mësës, si në mësejke. Ata kem pas kushëri, baba hamë kushëri, hamë si anime ta, e të ke haqji duk që e ka pas e min i të rëbuhovcit. E thike ka qohë haqjia këta dhe hajt e qkyke dhe së mleke më shku në shkollë. Pse atëherë si thëmija i rrushin ljopë të kishin fushën nga atë, në qejke me ljopë. Unë ka shkoj sharë me në gjësë, a i vike qasë a i rrugë e shkoj ke në zalë që në shkollë. I thesha haqji, pse s'po vjen shkollë në nalke, dhe zhvullaj s'po mle baba. Dhe shë t'i aki qëfë, dhe zhvullaj kom qëfë shumë. E ma qajke që atë letërthirën, a e ledzajke dhe a gjia ka qohë dhe qkyke dhe së më therën matën e. Meta, ka lëva. A kjo mujtë më mësuna që është me ledzua? E valla, ja me ledzua, jo, qështu pak ka dynë, di pak, qështu je pare një, sa ore një, këto s'ko qitë na dhe fardëve që të shkollë si më kanë. Ani pse jo ati nuk e pyeti nëse dëshiron të shkonte në shkollë, a i nuk e pyeti ashtu nëse ishte gatshme të martohej. Kur në moshën 17 vjeqare, e fejoj me një njëri që nuk e kishte parë kur. Si atëherë si thëmija i rrushin ljopë të kishin fushën nga atë, në qejke me ljopë, unë ka shkoj sharë me në gjësë, a i vike qasë a i rrugë, e shkoj ke në zalë që në shkollë. I thesha, haqji, pëse s'po vjen shkollë në nalke, dhe zhvullaj s'po mle baba. Dhe t'i aki qëfë, dhe zhvullaj, kom qëfë shumë. E, ma qëjke që atë letërthirën, a e ledzajke dhe a gjia ka qohë dhe qkyke dhe së më therën matën e. Meta, ka lëva. A kjo mujtë më mësuna që është me ledzua? E valla, ja me ledzua, jo, qështu pak ka dynë, di pak, qështu je pare një, sa ore një, këto s'ko qitë na dhe fardëve që të shkollë si më ka. Ta një sa vjeqare të feja i baba? Pe i shkolle? Jo, që ta nej të kene ka shpia, ke punu, por u ardhë koha me të feju, apo me të marrë. Po, jem fi. Sa vjeqare?